Një foto e tyre ku dukeshin shumë të afër në një diskotekë në Prishtinë bëri që të përflitej se dyshja në fjalë, po jepnin një mundësi njëri tjetrit. Por së fundmi këto tashë theme kanë marrë formë duke zbuluar se Case ka qëndruar për më shumë se një javë në Prishtinë. Por për ta vërtetuar më mirë në epokën e rrjeteve sociale, dyshja gjithashtu ndiqen edhe në Instagram. Kjo romancë për DJ Gig vjen vetëm pa kohë, pasi dha fund lidhjes së tij shumë vjeçare me Dafina Zeqirin.